Ja, mundemi me ditë një lojtar suetimi cilin e ka dhënë për refuzim nga ana bazisë islame. Ndonë se ju kemi ftu si teolog, për të pak të në takimi të shartë se pëse janë. Po hapsirë mjaftushme për rituale të talë. A ka bazi gjurë me ditë kush një gjëronë, kush i menagjonë? Arsia par është se egzistojnë kurtet mjaftushme ku mund të kryen ritualet fetare. E dyta është se nuk i përket shkollës juridike hanefite, edhe ajo është teksue. E cilës shkolli përkasin këtu? Edhe e treta që është marë interesante, se me zgjidet në përgjësi, nuk i plëtsojnë kushtet që i përsakton islami për mu lutë në tokë. Ato me zgjidet që i plëtsojnë kushtet, si që është me zgjidin të spitali, si që është me zgjidin matini, ato i plëtsojnë edhe mund të themi edhe ma mirë se sa disa gjami. E qëto me zgjidet që aktualisht janë duke operu jashtë juridikcionit të Bikut, cilës shkollë janë? Këta mas shumë të i takojnë shkollës juridike ambelite. As vetë se ditë cilë shkollë i takojnë. Kërkoj forë, se nuk e di për të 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 Faktikisht, shkolla hanefite është ajo cila është trasu që 600 vjetë në të Troje. Dhe mendimin ekstreme ka shumë largë, dhe thot, e lufton mendimin ekstreme në çdo aspekt, jo vetëm në, po edhe në ritual, dalojnë, dhe thot, ka dalimet mjaftushme. Edhe në fakt është edhe një loj përqarje. Bashkia Islame vazhdimisht ka sinjalizua dhe ka alarmua se këto gjëra kryojnë edhe përqarjen brenda për mbrenda edhe trungut nacional, jo vetëm trungut fetar. Kush për shambull vetëm edhe këtë... Duhet kemi parasysh, Adelin, kërkën djesë, duhet kemi parasysh se këto shkolla juridike nuk jenë ilegale. Këto shkolla legale të fes islame drejtimit sunit. Dhe më thonë, nuk jenë shkolla që jenë ilegale. Jenë 6 shkolla juridike në kuadrë si të... 4. Po, pra po themë, dhe më thonë, jenë shkolla legale... Po, në Kosovë nuk praktikonë se për shkolla kushtetuta e Bashkisë Islame e një shkollën juridike hanifi dhe si të tillë të gjithë të tjerë që dëshirojnë të predikojnë, duhet predikojnë në kuadër të atij koncepti. Atëra po flasim për prima.